Miqtë e emisionit Fol ju përshëndes nga kjo mrekulli që shikoni pas krave të mi dhe që quhet Gur Lur. Një fshat qindra vjeçar. Ka vetëm kulla, 2 kaçe, që tregon që ka qenë një qendër e rëndësishme banimi shumë shekuj përpara. Daton që nga koha e Skënderbeut. E të vish këtu në Gur Lur, s'ka rrugë. Njerëzit bëjnë pirueta, bëjnë cirk e luajnë me jetën. Vinë një shtek që është vetëm një plëmp e ku ka patur shumë viktima. Bukurit janë. Lura s'ka nevojë për reklam. Të gjithë e njohin Lurën. Lura në çdo plëmp saj është e bukur, është park i mbrojtur, park kombëtar. Por ne sot fatkeqësisht nuk kemi ardhur as për bukuritë e Lurës, as për rrugën që e pam që ishte skëter, por ne kemi ardhur për një hall të madh që kanë banorët e Lurës, me një pronar, me një koncesionar, me një të huaj që ka ardhur dhe ka ndërtuar një hec në zonën e tyre dhe që sipas banorëve ka dëmtuar komplet natyrën në mënyrë të parikuperueshme. Zoti e di se si këta banorë jetojnë këtu të izoluar nga bota. E pra, mrekullia e natyrës këtu është e pamatë. Tani këto dhe të tjera do na i thon banorët, kaq mundëm ne të mësonim duke e shkelur me këmbë Gur Lurën, ku jam i bindur që s'ka ardhur asnjë deputet për ta parë. Jam i bindur se ne mezi erdhëm që kemi emisionin Fol për t'i dhënë zë qytetarëve dhe njerëzve të thjeshtë. Banor, faleminderit që jeni me mua. Tani, natyra super thon kosovarët. Edhe pse s'kemi diell, bukurit duken. Do na e thoni me pak fjalë në mënyrë të përmbledhur, çfarë halli të madh ju nxorrin protest? Ne jemi larguar ka vite nga Gur Lura është populluar si gjithë trevat e veriut. Po pse? Është populluar. Këtu rruga automobilistike është hapë në 2016 e kanë hapë to që kanë ndërtuar centrale. Jo këtë centralin, po këto centralet e reja që ndërtuan në 2016, sepse centrali që ka dëmtuar pasurinë tonë, jo vetëm një fshatari, po disa fshatarëve, është ndërtuar që në 1966, 1967 është inauguruar, është vënë në funksion. Pra është i kohës diktaturës, ë? Po, dhe ka kryer 2 funksione. Për verë ka qenë për vaditje dhe për dimër ka qenë për drita. Sot si është sot? Në 2002 e ka marrë koncesionari, shoqëria që kemi protestuar ne këto Rodrinë. Si e ka emrin? Shoqëria Energji, SHPK. Dhe duke qenë që po rregullohet rruga për Lurë. Centrale këto të kompanisë që kanë bërë centralet e 2016 na kanë mundësuar rrugën e makinës, po të thuash në çdo shtëpi. Këtu janë rekonstruuar më shumë se sa 50% e shtëpive. Këtu janë gjithë kulla, nuk janë shtëpia. Këtu janë kulla. E thashun është fantastike. Këtu ka kulla. Fshat vetëm me kulla. Do ta them ndoshta edhe më vonë. Këtu janë 3-4 kulla, datojnë i kalojnë 250 vite. 250 vite. Po. Këtu është xhamia, këtu është kufini fundor i lidhjes me Dukazhinin. Shtrirja e Dukazhinit që kalon Puk, Merdit dhe fundorja është Lura. Okej. Dhe funi jemi ne. Dhe këtu ka pas kish. Tani të mos hapemi shumë tek historia. Te halli që kemi. Po, te halli. Pasi u kthyem, e pam të domosdoshme të rikonstruktohej të paktën rruga nga qendra e zonës për në qendër të fshatit. Dhe ju drejtuan bashkisë, sepse bashkia këtu jo që ka centralet, që janë që merr taksën. 4 centrale janë të kësaj, por këtu ka kanal vadic që vadisin Shidha dhe Senja. Po ka kanal vadic dhe në veri të zonës, në fusht Bijës është një lëqenjë që vadisin pjesa e 4 gryke, Lukanjak, po me ujtë fshatit tonë. Se burime keni shumë
Shumë burime kishit. Po me ujtë fshatit ton, jo që ka me rrujt pishëm, përveç ujtë vadis, jo që me rrujt pishëm shidhna, po uju i pishëm shkon deri në Tomin, afër qytetit Peshkopijës. Gjithë zonën e Dibës. Pra nga ki fshat. Pra deri në Kastriot, deri atje. Mbaton Kastriotit, deri rreth Se kemi qenë Kastriot deri edhe afër qytetit. deri afër qytetit. Në këto kushte ju drejtuan bashkisë dhe realisht duhet falenderoj bashkia. Me ato pak mundësi që kishte, ajo na akordoi një fond për 50 milion lekë të vjeta për rikonstruksionin e rrugës. Të cilës rrugë? Nga qendra e zonës e këtu. Kjo ishte beter, apo është bërë tani? As ka filluar. Jo, nuk ka filluar. Pra nuk do shtrohet me asfalt, Nuk thjesht do do shtrohet vetëm do të rikonstruktohet. rehabilitim me çakull prap. Po, me çak. Prap do jemi këtu, Po, do prap bëjmë prap këtu. emisione më duket. Dhe ushtritën me parimin ne fshatar, biznesi dhe bashkia, për të bërë diçka të duket pak si fshat, për të bërë diçka. Duket si zonë turistike se Dhe ju si fshat. drejtuan biznesit. Pas bashkisë, si në dha bashkia, ju drejtuan biznesit. Aha. Biznesit të centralit të hidrosetës u treguan shumë bashkëpunus, që të jemi realist. U treguan bashkëpunus dhe për gjitha oferta që i batëm ne si Katun, ishin të gatshëm në masën 100% për të na i bërë. Pra për të ndihmuar Për ta ndihmuar. ta bërë më mirë Për rrugën. ta bërë më mirë, ndoshta për ta shtruar edhe me beton, një pjesë vendi. Nuk bëhet me asfalt, po me beton bëhet. Ca rrugë, ca pjesë vështirë. Ju drejtuem, kësaj kompanie si kemi shkuar me dokumenta dhe fizikisht. Kësaj që ndodhet atje Që poshtë. kemi bërë protestën. Po. Do ta thënë dhe këto që mos zgjatë mund se do ta thënë dhe këto shokë që kemi qenë gjithë dhe nuk na u përgjigj. Pas 2 takimeve nuk na u përgjigj, të tretën pastaj nuk i kemi drejtuar më bashki, i kërkuatëm kemi drejtuar protestës. Do ta përshkallëzojmë. Se si do të vinë pastaj më vonë, do ta thonë dhe këto bashkëshatarë. Pra ju keni dalë në protest sepse kompania që po thoni ka dëmtuar zonën dhe nuk ka bërë asgjë për këtë zonë? Asnjë cent leku nuk ka dhënë. Ka 10 vite, se ndoshta jo më përpara, po 10 vite që e ka prish. Nga që ishte kanal dhe kishte një sasi, ishte për llogarit sipas inxhinierëve, ishte për llogarit që do merrte një sasi me tërkup shujun në sekond. Po. Ky e çoj një 20 cm, do ta shohim po, në terren, po. Edhe në terren. Dhe pasqyrojmë gjithçka me pamje. Edhe me pamje gjithë do ta shohësh dhe realisht, e çoj një 20 cm, 30 cm dhe e mbushi. Në momentin që e mbushi, solli pasoja. Dhe ato pasoja ishin katastrofike. Qa pasojat? Ma thuaj me fjalë, ka gërmuar, ka dëmtuar, qa ka bërë atje? Do ta them. Jo, ma shpjego me fjalë, sepse njerëzit e du me fjalë dhe pamjet pastaj ilustrojnë. Ato në moment që e ka quë, ka filluar zhdëmtue kanali. Ka filluar plasaritjet. Ai shto ujë, kanali prishu. E kalojnë nga kanal, e ka kthyer me tuba. Tubat nuk i qëndruetën, sepse edhe tubat u spostue vendi. I ma me kavasët. A dakord? U do ta shohësh se ka spostue. Okej, kuptoj. Ka sipërfaqe ton, hektarë, nuk është me. Edhe i ka dëmtuar, i ka zënë. Dhe i ka dëmtuar, i ka zënë. Po mirë, lek s'ka dhënë dëm shpërblim? Kokër leku. Po si u fut këto ka jote? Po, mungesa vigjelenës se jo na ishte se ne jemi larguar këtu. Ka bo Fatosnana letët atë në atë kohë. Dakord? Pra, që në kotë Fatosnanus që është zjeruar? Që e ka fërmos. Në 2002, në kuptar. Flasin dhe ti. Oke, faleminderit. Ja të flasë zotëria, faleminderit. Po i hapur gjithmonë. Si quash? Unë jam Sul Murati, banori i këtij fshati deri në vitin 1980. Ta mbajmë pak afër, po. Deri në vitin 1989 kam qenë banori i këtij fshati. Pastaj jam shkruar në Google, kam rënë në Tiranë. Ne sot po shpirtin e ke mbrapa, ama. Këtu e ke shpirt. Patjetër që është shpirti. Ka rikonstruktuar shpirtin. Shpirtin e kemi varret e të parëve e kemi këtu. E kuptoj. Tani faktikisht për çfarë bëhet fjalë sot në Gurlur, kompania italiane Grenell
energji më duket e ka, SHPK, ka dëmtuar pjesën më të mirë të fshatit tonë. Në një rast feste, në një ditë feste, në një ditë të gëzueshme, ne mlidheshim gjithë fshati, djemtë e ri dhe uleshim poshtë në vendi ku quhet Xhaxhaj. Tek ai vendi që është prishur, Vendi që është prishur. vendi festave. Vendi me qujt prishje është gabim shumë i rënd. Aty është krim mjedisor. Ne sot kërkojmë që shteti shqiptar, agjensitë e mbrojtjes territorit Republikës Shqipërisë duhet në bashkohen ne. Ato duhet të jenë përkrah nesh. Sot qeveria shqiptare duhet të jetë përkrah nesh. Po qeveria ç'a bën? Ç'a ka Tani- bërë pas protestës tuaj? Qeveria, leqës nuk i ka ra kujnë men ajo histori, por ne kemi pas vetëm një televizion atë ditë, ka qenë Siri televizion. Aty e kam pa protestën tuaj. Dhe zero nuk kemi pas televizion tjetër. Por problemi që ndronë, atje në Xhaxhaj ne kemi pas një familje që ka jetuar me shekuj. Kjo familje është familja e Selman Muratit. Ka pas një pemtore që asnjë në fshatin tonë nuk e ka pas. Ka pas shtëpinë, ka pas kasollën e baktive, ka pas pemë nga gjitha llojet e pemëve që i prodhon veni jonë. Duke filluar me qershi, me mën, me kumull, me moll, me gjitha pemë që i prodhon Dibra. Tani, troja e Selman Muratit, sot ne mund ta gjejmë në Koman. Shprishur. Është shtuk, jo është prish. Është shtukur që po të shkoj një shqiptar, në Itali nuk mund presish një deg. Një deg nuk mund e presish. Sepse shkon në burg. Kurse këtu kanë hik me hektar. Po të ngrihet një komision hetimor i drejt që mos të blihet ky komision hetimor, aty ma domenja që bëhet shkojnë shumë njerëz në burg. Tani Ne i kërkojmë firmës, ore, se ne bën vaki, bëjmë gabim ne. Ndoshta firma ka patur leje zhvillimore për ta bën këtë masakër. Ndoshta është me leje dhe ne ndoshta gabojmë. Por ne i kërkojmë qeverisë shqiptare, kjo firmë, këto punime që ka bën, që kanë filluar me Sadiun në vitin 2013, ta dimë ti i nderuar emision, që unë ju përshëndes shumë. Keni bën gjithë këtë mund, keni janë nga Tirana në këtë terren të vështirë. Ne kaq kërkojmë. Firma që ka bën këto punime, ka patur lejë mjedisore. Këto kërkojmë ne. A jeni drejtuar Ministrisë së Mjedisit? Tani jemi në vazhdim. Tani do të morrim avokat. Tani do të Pra do hapni gjyq. Tani ne do të ndjekim gjitha rrugët ligjore për të vazhduar. Ai vend nuk kthehet mos siç ka qenë. Edhe Amerika tjetë, se për me kthyer në identitet, ajo don qindra e miliona metër kub dheu. Që aty s'ke kuj me... Pra është zhvesh komplet. Ore ka hik masivisht, jo është zhvesh. Ka hik masiv. Masiv. Ka hik është në Koman. Kuptoj. Ky zotëria është pasarsi i kësaj prone. Atje i ka letrat të kadasës vjetër, ka 5 dilim tokë buke. Nuk ekziston më. Jo ajo tani, po plus tokës bukës, ki ka pas meja, ki ka pas livadhe, ki ka pas zabel.
kanë hikur ato, janë në shtuk. Pemte. Plus trojes këtij zotnis, aty ka edhe shumë hektar të tjerë, që janë bo se ka rëshqit masivi. Ka rëshqit masivisht, si ku me rëshqit në kretë fshatit edhe me ardhë dhe është bo kanale, pasaj pjesën e këtij e ka morë totalisht. E kuptoj. Ne kaq i kërkojmë qeverisë shqiptare. Ne ju drejtuam firmës për të na ndihmuar diçka, me qënë se njerëzit po rikthehen në fshat. Po rikthehen, po ndërtojnë, po rehabilitojnë shtëpitë e veta. Dhe i kërkuam firmës që ta vende dorë në zemër dhe të na ndihmonte se kjo firmë që kur është privatizuar kjo hidrocentral, ma do me një mu që ka ba shumë lek. Qaj prishte pun ati me punu e hidrocentrali 5 ditë për ne. Ne nuk ja kërkuem lek dore, ne i kërkuem materiale ndërtimi. Ne i kërkuem qimento, i kërkuem hekur, i kërkuem dras. Ja kemi kërkuar që të vjet ta bëj edhe vetë. Qa do bëj vjetë? Për qa do të bënë vetë? Rrugën, gabinën elektrike, me bani qendër të vogël këtu, me bani qendër të vogël me një fjalë që të duket fshat, të duket. Me bani gjithë banë. Po pse nuk ja kërkohet dhe shtetit ju këta? Se shteti ti i paguni taksat apo jo? Këtij zotris i kanë premtuar këtij zotris kjo firmë Po? që pjesa që ka hikun do ta pillzoj. Le që nuk është pillzuar, po aty është argjil e gjallë. Me një fjalë, me nodh kjo që ka nodh në fshatin tonë, me nodh diku në Itali ose në Europë, aty shkaktohet tërmet. Si është e mundur që një kompani sillet mirë me ju dhe një kompani sillet keq? Se kjo duket që e çuditshme. Tani kompania që sillet mirë me ne, faktikisht ka bashkëpronar një fshatarin tonë. Është edhe firmë serioze. Gjithsesi, unë ju falenderoj pa mos emisionin tuaj. Faleminderit juve. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. T'ja kalojmë një zotrije? Po, zotris tjetër. Si quajnë? Tani u quhem Misim Kalia, Po, misim. bashkëtari Gullurës, Jeton këtu, ke ikur, jetoj në Tiranë, e ke lënë dhe ti kam lurë? ikë 97-ën, Prej rrugës besë. kushtet e vendit, siç e shef edhe vetë, na detyruan me ikur. Tani duke e përmbledhur qëllimin pse kemi ardhur. Në vitin e fundit kur prish sistemi, Gullura ka qenë 180 ekonomi, 180 familje. familje. Këtu? Gullura. Në Lurë. Gullura. Këtu në Gullur. 180 shtëpi. Po sot sa kanë betur? Tani janë pak e sot. Tani 180 shtëpi, një mesatare, si që ishin familjet në atë kohë, si s'kishte familje 9-5 veta, Po, llogariti kanë qenë 900 frime ma tepër. Fshati jonë Gullurës. super. Gullura është terreni si që shifni edhe vetë. Kishim di variante, di rrugë. Në Lurë me shku këte nga keni ardhur ju. Edhe rruga tjetër për dibër, Gjalica, si kanë emri, është një terren shumë i vështirë, i thyer. Ati ku luni me jetën? Po, ku luhet me jetë, si ati ka shku disa fshatar, kanë dhënë edhe jetën. Këto dy variante kemi ne si fshat. Po më thanë edhe kjo rruga kaloj me mushk, nuk ka pas kalu makina. Patjetër. Me Tani, mushk. Të vim ke problemi aktual si kemi ne. Me që rruga Lurës është u bëm asfalt, ne na linje jo ambicja të vim edhe të rregullojmë shtëpiat. Ti bën Edhe të vim për pushime, me të moshuar, për festa, e vim të bëjmë këtu në fshat ku kemi leje. Po vinë turistët më në këtë vend. Vim dhe ne nga Tirana ta shijojmë. Unë kam shku nga të Gullura bukurit. 45 vjeç. Pra i kam bërë 45 vite këtu në këtë fshat. Edhe nuk kam si e heqi atë etjen atë që kam për fshatin tim, për vendlindjen. Tani, edhe sot si erdhëm ne kemi ardhur dy pjesë. Ne kemi ardhur Gjalicave, një pjesë, ju keni ardhur nga Lura. Tani firma aktuale si po bëjmë llaf, e tecit si është centrale në Qidhën, Po, veprën e marrë se ka këtu në vendin e quajtur Xhaxhaj. po. Ne këto filmime kemi mundësi t'i marrim me Kerotoshoja.
se ka qenë bë filmi ku është bë kanali Setës. Çfarë filmi është bërë? Që ta Film gjem? për kanalin që u hap, ishte po, edhe bani film kotën vetë. A ka bërë një dokumentar? Dokumentar edhe është, ke rotoshje mund ta gjejmë këtë. Do bëjmë përpjekje tona ta Edhe gjejmë. shifje se si ka qenë vendi ku është hap kanali. Tekniku i parë që ka hapet ka qenë Beshir Kalia. Po. Tani, nga ndërhyrja firmës si e bleu, nga tamahi për me shtu volumin e ujtit edhe me shtu ato prodhimin e energjisë elektrike, zgjeroj bën një ndërhyrje, ke vepramarrjes, Gjë kanalin e rriti kanalin këtu në pjesën ku është ka rrëshqitur, edhe rrugën e Xhalicave, që është rrugën ngushtë, e ka rrit ka vene 20 cm, po ka edhe 40. E ka rrit në lartësi apo edhe në gjerësi? Në lartësi. Se në gjerësi nuk e bën lartësi. Se zërësia është shkanda e nuk e bën të dot. Nuk e bën të dot. Ç'a ndodhi? Shtoj volumin e ujtit, nuk i përballoi kanali, rrëshqiti u ça, erdhën e rregulluan, u ça prap tu ngjaxhaj bëhet llaf. U rregullu prap, rrëshqiti vendi. E bën prap me kanal me beton, rrëshqiti prap. Pastaj u ditëruan e fut tuba ujti. Tuba ekuri për me kalu ujti se nuk neti ma kanali. Se sa tokë është prish, edhe se si është bërë do ta shohim vend. Aktualisht. Tani, tjetra. Firma gjatë gjithë kësaj kohe në këtë rrugë aq e mirë sa është e Gurlurës, ka arë me mjetet e veta, ka arë ke vepramarrës, edhe ka bën ndërhyrje, ka pa punimet. Po, pra ju po thoni që e ka prish edhe më keq ato që Po, ishte. tani ne i bëm këtë thirrjen, ai i takon të jetë pjesëtar me ne të fshatit Gurlurës me që ka punën këtu. Siç kemi kontribuar ne, edhe familjet, kush ka pas mundësi, edhe bashkia, edhe firma Hidroseta, si quhet. Po, Siç kanë investu këto, ne i bëm thirrje atij edhe ai të bëhet pjesëtar me ne. Aq pak sa të ketë mundësi. Po të bëhet pjesëtar se këtu ka punë. Sigur nesër të thyet vepra marrës atij, ka do të vijë me ndërtu park këtu përmes tokës tonë, e përmes tokave tona, e përmes fshatit. e përmes fshatit. Edhe ne i bëm një thirrje si njerëz që të vinë, ti investoj edhe ai pak me ne me që ka bërë gjithë të dëm, të paktën ti investojnë rrugë që ne të lëvizim lirisht. Ajo që nuk erdhi, nuk u përgjigj fare, por nuk mori mundimin në ditë me dalë me në taku kur bëm atë protestë. Pra nuk u takoi njëri. Fare, atje. nuk doli. Fare. Sikur kishim kërkuar takim me cilin do, këto që në përpunë do kishë pranuar. Po mirë, nga aty bënit edhe 500 metra shkonit zinit derën e kryeministrit. Or zotri thuj, duam shkojmë në shtëpinë tonë. Da e bëjmë një radhë tjetër tani këtë punë se këtë Se këtu ka ardhur puna në Kemi Shqipëri. kësaj pune dhe nuk e lëm gjallë ne si fshat, ne jemi një pjesë e fshatit që na kanë zgjedhur për me bërë me këtë punë. Se është gjithë fshati. Fshati ku ka i kryesisht? Në Tiranë, Durrës, Tiranë Durrës, keni bërë nga i Gurlur atje. nga i Gurlur. Tani firma këtë ndërhyrje si ka bërë. Ka prish Xhalicat atë rrugën më kritike që ne lvizim pra se rrugë, siç kemi arë sot. Nesër po të vinë shtëpi, duke prashtu makinë, nuk do hikë atje në kam. Ka marrë sot. Së është rrugë e shkurtër për një orë, hikim e bjen në qitën, si quhet, hikim për dipër. Asnjë lloj ndërhyrje, asnjë lloj riparimi, po më e forta se do ta shohim në vend. Ku ka vu tubat e hekur që ka tuba ujti, Po, është prish rruga kamësore si futesh në Xhalica, në Shkam. Edhe e kalon po ashtu, u ban vite. Nuk kemi mundësi të futim edhe me kam mu fut në rrugë, e ka prish fare dhe nuk ka interesu thjesht sikur një punëtor të kishte lanë me kazë, me kishte bën sa me u fut banorët. Deri aty ka shku sa s'ka bën ndërhyrje të vogël, elementare. ju s'keni rrugë tjetër përveç asaj. Për vetëm asaj s'ka rrugë. As për mbi as, kjo është terreni. Lura. Ka këto dy rrugë, me hip në lurë, edhe me shku Xhalicave për dipër. Tani kjo rruga më thanë, Fal, po, 50 kg i bashim në shpenë Xhalicave që kam qenë vetë. Po, ja se e barovot. po, ja, 50 kg në shpenë asaj rrugë se e patlan a i pari që e pat banë ata, e patlan afër 1 metre për me hes njerëzit. Ka rrugë kamësore. Tash ai e ka bllokuar. Tani edhe ja ta Ka mbyll. ngrit në disa vene 1 metër, në disa vene 20 cm, edhe ka bo si nuk kalohet ne pa rrugë, pa barë shpenë, me kaluhet. E kuptoj. tani edhe një kërkesë kam, Po? faleminderit shumë një herë për mundin që keni bë, edhe më na nxjerr këtë barrën e madhe që kemi në fshati, në paj, se nuk dihet, nuk ndëgjohet. Kemi vetëm një kërkesë tjetër. Krahas këtyre, se do kërkojmë edhe vetë,
ne duhet lene ndërtimi që ka bërë ndërhyje në veprën e marrës, edhe kanalit, firmës, edhe ta kthej në gjendjen e mëparme si ka qenë kanali që në kohën e në vetë ku ka qenë hapur. Do me tha ujt. Këto dy gjëra i kërkim firmës e. Ka fituar 30 Të vite. heqi betonin, ose ta zgjerojë ta bëjë rrugën nish, ose të heqi këtë shtesën si ka bën 20 cm. Njërë si dohet. Kush t'i bjerë ma mirë aty? O ta heqe ta bëjë rrugën si shka qanë, o ta shtrojë gjithë në beton dhe të bëjt rruga kalushme, që t'kemi mundësi të kalojmë më kam. Jo pa kalushme. Edhe ndërhien që ka bë këtu, linë e ndërtimit, linë mjedisore, edhe të bëjë ndërhien për atë që ka aprishur. Këto i kërkim firmës. Faleminderit shumë Faleminderit për juve. intervistën. Faleminderit juve. Ajo publicitet. Ja, mbaj pak pap. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare, sepse sapo kanë filluar problemet në Gurlur. Ka dhe tjerë banorë që do na tregojnë si jetohet këtu në Gurlur. Rikthehemi miq, ndodhem në Gurlur, është një fshat shumë i bukur, historik, me histori shumë vjeçare. E keqja është se sot s'do flasim shumë gjatë për historinë, sepse banorët kanë hallin e madh si shkojnë tek shtëpia e tyre. Nga njëra anë rruga është e keqe, por ka një premtim nga bashkia që mund të merremetohet. Nga ana tjetër që është një shtegdhie, një plumb i gjerë, ku banorët luajnë me jetën, atje kompania e Hecit ka bërë ndërtime ose sa ka bërë zgjerim të kapacitetit dhe kjo ka ngushtuar rrugën dhe ajo rrugë ka marrë shumë jetë njerëzish nga ky fshat. E thash mirë bab? Shumë mirë tha, tash unë foli vetëm për tokën se pjesa e tokës është e imja. Pra ty ta kanë zënë tokën. Po, mu më kanë zënë tokën, unë jam veti treti vlla, vllazit më kanë vdek, vesh jam unë, kam djemë të vlezën këtu, edhe pjesën e tokës mu më kanë prish komplet. Se në atë kohë që e ka hap, ka qenë Beshir Kalia teknik, e ka hap, e ka lanë 0,800 asa meter kub për sekund. 800 metër kub për sekund. Po këta janë Kurse rritur tani në e kanë lartësi bërë apo janë dini. rritur edhe në gjërësi? Edhe në gjërësi, edhe e kanë zëruar me tuba të mëdhoja. Janë tuba 2 metre e 50 cm të gjana. Aha. Edhe ka shkue tepër pesh sa duhet aty edhe e ka prish komplet e ka shkue aty. Pra ti tokën e kenë letra, Unë tokën e kam leta. në terren s'ka gjë. Vetëm arë që ka qenë mjellë që mërshim prodhim, ka qenë 6 dilim tokë. Që e kam me letra. I kam letra tokë. Po pjesa tjetër që kanë qenë livadhe, Tjetër ka qenë livadhe, zabel. Sa ka qenë si sipërfaqe? Ka qenë pemtore. a e se ketë matur? Totali sipërfaqes, sa? Totalin sipërfaqe e kam pas matur me vetë, të shi edhe në agjen në kadastër duhet jetë, E zabelet kuptoj. ato, E qartë, duhet jenë ato. e kuptoj. Po rreth 10 dilim, mu më janë prish, Jam prish. si familje. Edhe asnjë përgjigje, asnjë gjë nuk As jep. dëm shpërblim as gjë. A dëm shpërblim, ja kanë marrë një dëm shpërblim të vogël, 3 milion lekë. Ato 3 milion lekë çaj janë, ku bëhet ajo tokë më për 3 milion lekë. Mua më thanë dhe shtëpia të ka ikur? Edhe shtëpia, duken muret e shtëpisë që kanë Nuk i ka më Më falë, janë në fund të Ja, sa ja, ja ta parcelës djem. janë muret e shtëpisë. Në fund janë muret e shtëpisë që janë prish. E kuptoj. Megjithatë të foli ai se djali i vllajt është i di llafet më mirë. Okej. Tani, t'japim atij që ta përmbylli këtë që nisi Xhaxhi. Tani aty ku e la që të mos përsërisim të njëjtat gjëra. Çka ka mbet ke prona jote? Unë jam Sokol Murati Po Sokol. dhe ke prona ime nuk kam bet absolutisht asnjë gjë. Është shkatrim total i firmës italiane që i ka bërë. Ti Sokol nuk ishe këtu kur e Dhe bëri? unë nuk isha këtu kur ka bërë punimet, as nuk më kanë njoftu, sepse kur të futesh ke një tokë që është me dokumenta, me letra, sepse gjyshi im dhe babi im mu atë tokë vetëm më kanë lanë. Atë 10 dilim tokë dhe shtëpinë. Dhe sot nuk ekzisto absolutisht as shtëpia, as toka. Dhe unë para protestës kam qenë vetëm tek ke zyrat e italianit dhe kam Po? kërkuar një takim përfaqësoj për tokën time që më shkatru. Jo prish, po shkatru totalisht. Dhe më thanë, kush je ti? I dhash emër mbi emër, jam i zotit tokës që
Dhe më thanë ikë se do të njoftojmë se ti nuk e lënë takim, nuk mund të takohesh me njeriu. Dhe pas si kam hikun, më kanë morë në telefon Qamil Torshalla, përgjegjës si këtine, ka morë gjajin Shaqir, që foli pak para meje. Po? Që thot më ka morë 3 milion lek, po ai 3 milion lek nuk i ka morë për tokën, i ka morë se ka kalu, thjesht ka kalu duke punu tubat, duke rregullu kanalin, ka kalu fatroma, kanë kalu kur ishte toka pa prisht, vetëm kanë kalu ato i ka morë 3 milion lek, jo për tokën që është shkatru. Toka është shkatru pastaj. Pra jo dëm shpërblim për tokën, Jo dëm shpërblim as 100 thjesht për darkë. të vajtur e për të kryer punën. Thjesht me bë punën e vet, me mbaru. E qartë. Dhe as 100 darkë për tokën nuk e ka paguajtur. Dhe kanali është bën në kohën e Enverit, në kohën e diktaturës. Dhe nuk pyete kush e bëte ai se ishte. Tani ka një diktator tjetër, italian, që na mori e shkatroi fare se ai Enveri na prishi 2 metra tokë kanalin. Ky diktatori tjetër e shkatroi totalisht, që nuk ka rikuperim ma ajo tokë. Edhe ajo shtëpi që ku ka jetu gjyshim dhe ku ka lind ai gjagji që foli pak para, nuk ekziston ma. Dhe Ministria e Mjedisit këtu duhet të flasë me kompaninë, të flasë me ne, po nuk është interesu fare askush. Nëse edhe ju keni shkuar ju për të thënë për qenë korrekt? Jo, Nuk vetëm keni ke qenë. Nuk e kemi njoftuar. kompania koncesionare. Dhe ajo thash nuk më ka njoftuar, ka taku fare Qamili dhe ka thënë ajo nuk jep shpërblim për tokën, as nuk e blen, as qira, sepse ajo tokë është tokë me ujë nën toksore dhe është e rrëshqitur. Bukur. Tash kur ka rrëshqit ajo, pse nuk rrëshqiti kur ishte kanali fiks? Por rrëshqiti kur i shtuan sasinë e ujtit ata dhe rritën sasinë e ujtit. Në atë moment u shem ajo. Pse nuk u shem nga 67-a që u bë kanali, po ai Enveri kishte llogarit që ka qujt morje 800 metra kubik në sekond. Shumë qartë. Dhe ky e shtoi 2000 metra kubik në sekond dhe kjo shtesa ka shkatruar totalisht tokën dhe shtëpinë. E kuptoj. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Babe, ti je në fshat apo jo? Sa vjeç je? Unë jam qerim Nezha, Po. fshati Gullu, 74 vjeç. Mashallah dhe 100. Kam punë më këtu në Gullu gjithmonë. Me qa merresh tani? Tani merrem me lopë. Me lopë, ë? Aq më kanë ngel më. Sa veta bësh në shtëpi? Jam jetem, jam veç me plak. Vetëm me plak, ku janë fëmijët? Tjerët kanë hikun. Unë nëse ka shtet, se zot jo, veç nëse ka shtet, edhe vetë do ngullur, kërkesa po është rruga. E gjalicave. Ju atë rrugën kërkoni se e keni shkurt, ë? Kërkoj unë, që ato, gjalicave. Se levo urreta me barë shpen nga për gjalicash. Natë dytë. Sa herë ke kaluar aty se mba mend? Me mteje me sheka me bërja. E kom kaluar sa herë, me të ndetën, jo 75 vjetë, po njëherë 25 vjetë, po. Natë e ditë. Me sheka me bërja me mtej. Unë që fshu. Kanë vdekur njerëz aty, baba? Ati ka vdekun Dilever Koqeku, ka vdek Marazizi nga Gurt, nga rruga e Mera. Ka vdekun kush? Sali Deda Pajkun. Po janë në ma tjerë janë. Pra, dhe nuk vuri njeri dorë, vdisni njerëz dhe zvet njeri tërë? Mos e diskuto. Mos anis joni që graduan, shteti ka vu dorë në Gjalica. Adhimshme. Një. Nëse ka shtet dhe komitet fetar i kërkoj në ishet kysha shën kollit, që është shyrë kohën e lek lepurit dhe të bib lepurit. Pra keni kisht vjetër tu, Një ha? minut tani. Shyrë kohën e lek lepurit dhe të bib lepurit di vlazën, të ardhën nga Shqipja. Nga ato di, imi di fajse, 3 fajse. Nezha Kali e Morat. E kuptoj. Pra i kërkon rimëkëmjen e kishës. Me më rregua kishën. A keni shërbim shëndetësor këtu jo? Ka dalë se jam të dalnate, mu që frek. Po, mirë. Këtu në Gullu nuk e as doktor, as mamije, as elektrikist, as sheka gjaj. Qa shke e fumi? Të më fali, so? Se unë jam të kërkue ato që kërkohen. Po, Këtu në Gullu, vetëm shka e kom ba unë, 74 vjeç,
që e din, këtë gjuj lus, me kamaleca, ma e fështilove. Ti rregullon? Unë, Ti je elektricisti? Shqish në 77-ën, e mrapa, unë jam elektricisti I pa rrog I katunit Gurlurë. E dita, dentist jo, ambulancë jo, Shkollë ka? shkollë jo. Po ku çojnë fëmijët tu? A ka fëmijë Jo. për shkollë këtu? Me edhem një të malë, o që im të vita që s'ka shpajote, unë prap, I keshë që jam ushtu, Ti bën dhe dentistin? po I kam këtë veglat, unë jam dentisti privat. Që e ka gërë modja magjarve, Falazhe, jo privat, se privat. e moreve, Pra ti bën gjitha? po, Që nga çobani e deri që ke ban me lop, elektricist, dentist, Universal është. krejt I kam. lumë fshati që të ka? A? Një fshati që më kam unë. Sa banor kanë betëm fshat Ate, babe? banorë këtu fshat kemi ngelu ja 4-5 shtëpi. 5 shtëpi kanë betë? A? Po. Nga 180 sa kanë qenë? Kanë ngel jetem, ato që janë të varfun, kanë ngel këtu në fshat Gurlurë. Kurse zekenat kanë hikun. Ata që patën mundësi. Po muhajgjerët kanë hikun. Ato si nuk e në hasin muhajgjerë, lajkun, e rajnë kërë pa vetë, janë Gurlurë. Po si jetoni pa asnjë lloj shërbimi? Pa drit, pa mullaj, pa xhame, pa laur bila. Na jetem që puna arushove në shpella. Janë disa familje Ka që shpafe kanë jam të rregull thonë. shtëpiat, Një minutë. Po. janë kthyer disa. Na jemi me të vërtetën kena nuk vedor as shtet as privat. Sot jemi këtu për të hapur një kapitull të ri, duke qenë se qeveria ka një program të posaçëm për rilindjen rurale, për rilindjen e fshatit, një program që nis me krijimin e 100 modeleve, ku përfshihet, diskutohet edhe lura, sepse kjo rrugë kërkon vërtet aventurier për të ardhur deri këtu. Ose hallegji që s'kan ç'a bëjnë, siç jeni ju që doni s'doni atë rrugë do përdorni. Pra duhet që ne të investojmë për rrugën. Ju falenderoj shumë. A ju ka parë kush babe në demokraci, As jo. deputeta, kryetar Absolutisht. bashkia, As deputet, as kryetar rrethi, as sekretari parë, as këto, kanë këto pëllorë zhanat që janë tu. po, Lurë në Po. prefekta. po njësia administrative. Absolutisht jo. Qërim të tregosh I sinqert. Të tregojmë sinqert amit, se për sotin amit, shka jetu më grene thot. E më rëve, Shqipe të rejnë. Babe, shumë faleminderit. Shumë për te. faleminderit nga ju. Faleminderit. Faleminderit. Kurit nera. Tani kush e do radhën? Do flasim gjithë. Tani vetëm mos përsërisim të njëjtat gjëra. S'kemi që me përsërit të, unë jam Petakalia, linë, Po, I rritë banor këtu. kur ke ikur? Nuk kam ikë asnjëherë. Je këtu? Këtu bën. Shumë mirë, kemi çat flasim. Po, Si e normal. çoni jetën para? Jetën me shtytje. Me vështirësi, a? Sigurisht me vështirësi. Një pyetje shumë të thjeshtë. Por no, Me pas i hall shëndetësor. Ambulanca vjen? një zëtor. Ka ambulancë. Zëtor. Vetëm zëtor më. Pra, s'ka mjet ambulancë autoambulance këtu s'vjen. As Vetëm me helikopter. Vetëm me helikopterit. Me helikopter. Okej. Ne kemi pas raste 2-3 herë helikopterin këtu. Ose duhet mi nxjerr në shpen, asa rrugës që pretendoni poshtë Po. Gjalitave, Tabuna. kemi kaluar me batanie. 10 njerëz. Atje ku mezi kalon Atje një kemi njeri. kalon kështu, I kemi kaluar me druj, në krah. Në batanie I kemi kaluar që quhen në spital disa herë, jo një. Barrela quhen ato. Skandal. Dhe problemi kryesor është rruga e Gjalicave, na kanë ngushtuar, zgjerimi I hetit italianit e ka prish tokën, ka ngushtuar rrugën atje ku ka qenë rruga, ka qenë rreth metër, e ka ngushtuar me 20 cm, me 30. Tani ju dhe po nuk ta kalohet, bëni këtë ka rrugën e vështirë. Gjalicave që I thoni tek ajo Po. ngushtica. Por no. Shkurtoni shumë rrugë nëse në krahasim me këtë rrugën e gjatë të tjetra? Shumë rrugë shkurtojmë këtu, për me I këtu me dal për shkupi I rrugës, del para me kam këtu se me makinë ne. Qa thua? Del shumë më shkurt. Po kjo rruga e keqe këtu që bëni këtë cirkun ju, Po. sa e gjatë është? Kjo është rreth 1 kilometër. 1 kilometër. Kilometër rrugë. Po pse nuk keni kërkuar kaq kohë
që o të bëhet një skelet hekuri i kapur, Disa herë nuk o bë. si tip ure, ose të gryhet. Po e dina më kujtja kërkojnë. O t'ja kërkosh të Berishës, se këtu ka 30 vjetë për atë punë, po. Ka 30 vjetë kemi kërkuar. Edhe Enveri t'ja kishit kërkuar. Nuk e ka Apo të Enveris... Asë njeri nuk e ka realizuar. Po, të Enveris... Kurse këtu nuk ka as shkolla. Shkollë s'ka, se s'ka njerë. S'ka fëmijë. Shkollë nuk ka. Ambulant s'ka. Po këta të rinë si ja bën për me shku në shkollë? Ato Jo, një sekundë tani, se djem shkojnë e bënë shkollë në Lurë. Unë i kom takuar shumë herë rrugës. Po këtu nuk ka shkollë, po ka në Lurë. E bëjnë kam, si e bëjnë? 2 orë kam. kam, 2 orë. 2 orë në kam. Me shkuar me ardhë. E të mërshme. Dritat hikin. E sa rrini pa drita? Prihera hikin. E sa rrini pa drita? Dritat 5 ditë, 10 ditë. 10 ditë pa drita? E si, me pish akoma si që muti? Me shirimi që që. Me shirë. Ajë me të. Faleminderit. Nuk pas. T'ja kalojmë zotëris? Unë që me Ilmi Morati, Po, ta mbajmë pak afër Ilmi? lindë në këtë fshat, edhe sot banojmë tu me të 4-5 shok. Ai firma që bën, ka bën atë punë 30 vjet, e ka morë atë ujtë, e që prishi shpijat, leshi 1 hektar tokë, e shduku. Po të pak në rrugën tonë që kemi shit kufoma, kemi shit të smullë dhe i kemi mërë kufoma të rëmë, kemi varës që kemi vorët, ja, Po. kemi vorët tonë. E sët me nërë me thamë prej te, edhe prej gjithve, nuk e shabë bithë një shpërni. Se ka banor njëri, se ka lekto, në partit punës, qësë pak kishim pak shkolla edhe abulon zavitën fushkluës, E kuptoj. edhe doktor kishim. Sot doktori komunson, rrim peshkopi, qef e qef. Zvje fare? Në korri kur dal vera, me maqina, qingja me vete, se janë, i bani, e di Roma i bani këto tashi. Se ki 3 milion e gjimës, morën deputet, unë morë 95.000 lek, tha e brit kooperativ, zbor, Ti jeton me 95.000 lekë. pension. U kam drita uj, i lashe, nusën e kam me valva të operuame, ri për verë këtu në për dim. A i shke 95.000 lekë në ato është ty? Pensioni e di Ramës pra, shash morë. E sa të rritë ty pensionin? 4% dhe e diramat, 4.000 lek të shelpta. E në del pat kesh është konen Greqin në Dali, tu më thonë hajdi këtu sa i kom grejnë rrugat e pensionit. Leja më dalë më qise, kimi shumë punë për 6 tonë. Të rritë tonë bishin këso po neka, ujë tonë e merë di brapin. Leva ditësin, prishin tokën, prishin shpijat, kur vje funi sët ka me gëmallë. Na bëjë rrugën urgent, Gjalicave, njo, e në automatik të këto ma avin s'ta themi ujtë tjashëm ndrima, më të mërimot, aj qamili ujë ma ke centrali jonë, se ujë jonej, ma kanë në babalartë tonë. Tja themi ujtë, me automatik të hetet mërë një gjashtë. Jo me automatik Po me se... automatik se vjetë, e da qamili prape e shërë. Jo se na, digjo, e di se shpuna Jo ka i mblemë Kosovë. me dhun nuk bëhet gjë. Po, Se nuk ja ka pa njeri hajerin po mirë dunës. të kur, e të kemi me tolerancë. Jo, Po kemi nuk ka fitu kush. Po shtetë, po kemi ministri pra, me tolerancë, që po rrim gati si në kohët e në veri. Ama dhe ju keni faj se ju hera parë që protestuat dhe ti do thuash erdhi një media. Po një media erdhi, një e dytë erdhi, po të kishit protestuar më shumë, ndoshta dy e kishin dëgjuar dhe më parë. Dakor. Edhe ju keni ndetu pak. Me këtë sistemin sot nuk të njëkush, të falenderoj shumë për ardhen tani, që ke ardhë këtu. Unë jam Kujtim Murati, Po? djali vllajt Sheqirit Po? dhe neve i flasim për tokën e Xhaxhajve që është toka e gjyshit, Ja, të lutem, të lutem. është dhe toka e gjyshit tim që Po? folim. Unë mendoj që aty italianit t'japim pasaport shqiptare, ta kthem, ta bëjmë me toka në Xhaxhaj, me toka në Gulur. Po lëvizim ne po ikim për alem italianit ta mbaj. Ka 30 vjet italiani shfrytëzon si mas dëshire. Ka fut një 40 ser një noka mbi emër dhe një tërshalla. Shko njëri aty jep 30.000 lek, jep 100.000 lek, nes në lamrën ande, thonë është gjë gjë okej, në rregull. Kujt i japin? Po kanë sensera që fusin kështu që është dalin kështu, jo është toka jonë, jo jam miku i atij, jo është kjo. Edhe ata japin- flasin emrin tuaj atë? Bravo. Dhe ne kena kaq vite që ne nuk kena mor as lek, nuk kena ashu, kena
Tani që jena mbledh për protesta, për gjëra, do vazhdojmë deri në gjyq. E kuptoj. Unë nuk kam tokë këtu, tash se mu ma ka marrë italiani. Do vi si turist, tokë s'kam fare. Pra ti do vish turist në tokë Në tate. tokën time, po. Po m'lan këto, katonarët, do vi se. Edhe... Po i ke kushurit e tu janë këtu. Unë i kam kushit e mi në Itali, kanë kaq vite, se lem do të punën, jo italiani, i shfrytëzoj italiani, si nuk i ka bë me letra, bën kaq vite, prap në Itali. Vje italiani këtu bëhet me tokë, jo me letra, me tokë. Me tokë ku e do, edhe si ma do, me burimet si mi do, me ujë si mi do, me klimë. Nësa italiani do thot, po ta gjojt në emisionin do thot, mua ma dha shteti ola. Jo, nuk ja ka dhënë shteti. Shteti i ka dhënë atë pjesën që i tako. Po ja, a i ka morë 10 hektarë aty. Po kur e prishi, nuk shkoj dikush ta denoncon në polici, po prish tokën. E kena denoncu, po i ka rrjeshtat, i ka rregullu rrjeshtat aty ku do na i. Jo ku dumne. Se baba tha, po të presësh i pemë, vje policia. Tani ai që mori edhe bëri atë dëm, nuk erdhi policia. Jo, nuk vje policia. Po nuk vje. Nuk vje policia, se janë çdo gjë të lidhme. Nuk po bëjmë politike as fare, po bëjmë thjesht në për tokën tonë. Ju kërkoni pronën tuaj e qartë. Edhe ne s'duam, ne kemi emision apolitik. Politika ka vite, edhe politika ish politika, erdhi politika, asnjë gjë nuk është investuar në gur luar. Faleminderit. Nëne, sa vjeqe, jo me të flasit tamam. Lutem, do flas tamam nëna, se e kam dhënë llafin. Jam 63 vjeç. Po. Unë jam një grue pri Gullure. Po. Gullura është shumë e vetënueme. Dektor jë, drita jë. Më usmu, unë jam vesh me burrin, a e pasi fëli, me më usmu burri, këtë jam rri u dëvije. Po e duhe dektorin në fshat, kanë qanë, tu e këmër kretarin e komunës, ku ka dektor. Sa s'di gjanë se kush është. E si a bët që e quat në spital? Spital, bre pëftuan bremetëm, ku të shkëm? Ku të shkëm në dy plesha... Me që një smur tu si shkon në spital? Në për një koke kremarëm. Drita, me ka një mujës kimi pas. E centralet hërki i kimi në toktona. Kanë bo gjadet në toktona. E në traj shpajimi, as pes, as vecimi. Traj shpajsi rajmë këtune. Pse më të nej lidin dritat me central tonë. Traj shpajimi, me ka një mujë pa drita. S'kishim me fëll, me dekne një me morë, gjallin tem, hajde se dish baba. S'kishim karikim në telefon. A dakord? E ne, ku të vinë votat, vinë garenas. E bën gjadën e vinë për vota. Kush është ai që të ka premtuar? Jo, s'ka ardhë asë njën jem shtahe, po vinë, erë dita e votave. Ja, Agronë Ceri ka marrua puna amit. Ka marrua puna Agronë Ceri amit. Mos e ze ka Agronë Ceri, po ze ka ta Agronë atute. E ne, shishtu jam të thonë, në mullej, me blu një pashmesër, skimi. Gabina, shka gjejar gjemrena. Dektor, skimi. Lekun e morin. Pra ditat i paguan, e? Po, si pagjin. Po ku shkon, zbret poshtë në lur? Oj, shkon gjalitave. Une si të hadë dërkën. Po? Une dhe me shtërgua e komptë. Po? E me shkua gjalitave. Bremeta, bredëlle. Po si të majnë komat ati aty të një Po ta shka të bëjmë, shartë bëjmë rëgjallë. No imin kja me të zinë, imi. A dakord? Për shtë ka marrë të fëlli une, dilofet e mija, se në ua kom drejtën e të fëllmës. Po, qa do i thush kryeministrit po ta kishe për balë këtu? Shka ti thom? Po, ja këthua një nga kamera? Kryeministrit ti thom, ku je o kryeministër, si zvjeme në pa drejtat tona, shka fekim në ngullur, ta e vesh dim të mori zhvotat. A dakord? Faleminderit. Që? Ja the. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishte knajsi. Si të quin? Blerin Galia. Blerin, sa vjeqje? Jam 18 vjeq, sa po kam baruar gjimnazin në Fushlur. E ku të shkosh tani? Tani vetëm i herë kam qenë Greqi, se s'kam ku të punoj. Kam kërkuar vend të punë, nuk më kanë dhanë. Dhe ato janë për rrugën, edhe për shkollën, që duen regulluar. Si shkon ti tani? Si del poshtë? Unë gjalizave si gjithë tjertë. Atë cirkun atje? Po, andi. Se do t'ja paraqesim shpesher kryeministrit? Me gjitha.
edhe shkollën. A ka mundësi që të bëhet rruga atje? Ekziston një mundësi paktën këmbësore? Po ekziston, vetë s'do me rregullu. Pra ekziston mundësia. Po, ekziston mundësia. Dhe do shkurton dhe shumë. Rregullu, nuk e rregullojnë. E kuptoj. Tani këto kulla tu janë ideale për bujtina. Kryeministri thot ktheuni nga jashtë të bëni bujtina. Qa mund të bëjmë me bujqësinë? Qa mund të bëjmë me bletorin? Duke pas një rrugë që është një skëterë vërtet për më tepër, dhe duke pas një distancë kaq gjatë nga tregu më i parë. Të kthejnë syt nga miniera e jashtëzakonshme e bukurive natyrore dhe e trashëgimisë historike dhe kulturore dhe ti drejtohen agroturizmit. Nëse dikush jeton në një shtëpi, siç janë shumë shtëpi këtu që janë vërtet të jashtëzakonshme, historinë e lurës e gjejmë në tu, nuk e gjen dot diku tjetër. Dhe unë besoj shumë që agroturizmi është një mundësi e madhe dhe i potencial i jashtëzakonshëm. Një gjë është e sigurt, dalin nga varfëria të gjitha familjet që e bëjnë. Po si ti bëjmë? Jepja përgjigjen kryeministrit, e ke përballë. Po si ti bëjmë? Rruga nuk është. Pika parë, ju erdhët vetë e pat rrugën, nuk është rrugë makina ju. S'ke si futesh me makinë. Nej është më keq, nuk imagjinon do të më fut aty me materiale se mund të lësh kokën. Unë vetë kam qenë i detyruar me gjithë vllajën tim për të mbaruar shkollën, kam bërë 4 rrugë në ditë, kam bërë. 2 orë me shku, 2 orë me ardhë, në borë edhe në shi. Në tash rruga duhet, njerëzit të rikthehen, vazhdojnë jetën e tyre, bujtinat mund tapet dhe mund zhvillohet fshati. E kuptoj, sa veta janë kthyer në fshat nga ata që po i riparojnë? Sa familje? Kanë riparuar shtëpiat. Po, se ato pan që kanë pasur mundësi, kanë rregullu. Kurse gjysën tjetër i pengon rruga, se s'kan mundësi për me ardh se mund shkojnë gjithë ato lek automjeti. Lek automjeti mund shkojnë në kot. Ne bëftajër, ai djali që na mori me kamionçisë, ne s'ka shanse të vim këtu. Po, normal. Makinën tonë nuk e fusnim dot, ajo ngeli atje në lur. Po me materiale, për ky është pyetja e madhe. Këtu sipër janë liçet e lurës. 5 nga 7 janë në territorin e lurës. Janë gjithë kulla, nuk janë shtëpia, janë gjithë kulla 2 e 3 katëshe. Kulla thash unë, shtëpia Guri ose kulla? Nga ky vend. Ti ke atë kullën atje më thanë, atë të bukurën atje? Po, atë bukurën. Atë atje apo atë atje? Me mulesë. Të kuqen? Po. Atë të bukurën atje, më mendova kjo tjetër, se këtu gjitha të bukura janë. Ajo është e kulla ime. Se këtu ka pas ministrave. Po? Kush ka qenë këtu ministër? Osman Murati, shtëpia e ish ministrit tregtisë është ajo kulla 2 katëshe këtu. Kur ka qenë ai, në çfarë kohe? Në kohë të 82-88. Në fundin e diktaturës. Po si se bëri rrugën e fshatit? Jo, në sistemin e diktaturës nuk na litën fare, zero. Tani për ta mbyllur, ç'a do bëni nesër? Nga nesër. Apeli për mbylljen e këtij misioni është, ne po përgatisim dokumentacion për t'ia paraqitur zyrave të shtetit, gjitha institucioneve shtetërore. Do t'va paraqisim të gjitha institucioneve shtetërore. Fill pas kësaj, do na detyroje firma, nëse ajo nuk do të është krye të nesër dhe nuk ulet, do të na detyroje burr për shtëpi dhe do vim. Këtu, aty në vendngjarje. Ke uju, ke kanali. Se çfarë bëjmë aty, pastaj nuk e di, ata vendos populli. Dhe në momentin që na nalim ujin, ai nuk ka nga vjen e rregullon, se ka lënë për këtë tokë. Ne I thomi, ai le të shofje vetëm punët e veta, jo për ne. Po do vi me 100 policë ai, si? Jo, si po shkon dhe në tragjas. Jo se dhe shteti kur vjet ta shikoje këtë emisionin tonë që do ta transmetosh, kur ta shohje se e shohin ka një herë kur bien ngushtë. Kur ta shohje do të habitet dhe ai, do të vë duart në kokë. Por nuk do të harrojmë ambasadën amerikane, se ambasadën italiane do t'ja shem me video, ambasadës italiane. Sa është investor italian. Do t'ja shem me video se çfarë masakre ka bërë ky italian. Okej. Dakor? Faleminderit. Duke ju falendëruar përzemërsisht. Faleminderit. Ky është emisioni Fol nga Gurlura, emisioni radhës do të jetë në një tjetër zonë të Shqipërisë, ku gjithmonë ne të Folit do shkojmë dhe do flasim troç dhe pa filtra. Takohemi të premten tjetër. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.